Miqtë mi, përshëndetje. Takohemi si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Vlerat ulta barike do të diktojnë kushtet e modit edhe për vendin tonë. Për pasoj, alternime kthjellimesh dhe vranësirash të shpeshta do të dominojnë në territorin tonë. Për më të dukshme, do të paraqiten në zonën qendrore dhe në pjesën juglindore të vendit duke gjeneruar edhe shire. Ndërsa mesditë dhe pasditja do të sjellë një shtrirje të vranësirave në të gjithë vendin, por rreshtet e shiut do të paraqiten më të dhëndura në rajonin jugor dhe her pas here do të marrin edhe formë shtrëngatash. Temperaturat e ajrit kanë mbetur konstante në mëngjes, por një rritje të lehtë do të sjellin orë dhe mesditës, duke luajtur vlerat minimale dhe ato maksimale nga 5 në 22 gradë Celsius. Erët do të fryhen lehtë mesatare me një shpejtësi prej 30 km në orë nga drejtimi veri lindor. Për pasoj, në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 3 ball. Po cila do të jenë kushtet e modit për ditën e nesërme? Vjen ndikimi i vlerave të ulta barike duke kushtëzuar kthjellime dhe vranësira kalimtare gjatë orëve të para të ditës në të gjithë vendin tonë. Ndërsa pasditja do të sjellë një shtim të vranësirave, por më të dukshme do të paraqiten në ekstremin verior dhe përqat kufirit lindor, duke rrezikuar edhe rreshje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Ndërsa zonat bregdetare të territorit tonë do të dominohen nga kthjellime dhe vranësira kalimtare. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes dhe në mesditë, duke luajtur vlera ditore nga 6 gradë Celsius në zonat malore deri në 23 gradë Celsius në zonat e ulta dhe ato bregdetare. Erët do të fryjnë me një shpejtësi prej 25 deri në 28 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim 2 ball. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të vijojnë në ndikimin e motit të paqëndrueshëm, sikurse edhe brigjet e detit të zi, sikurse edhe zonat juglindore të tyre do të paraqiten me vranësira dhe rreshje shiu. Ndërsa kthjellimet e vranësira kalimtare do të dominojnë nga dishullin skandinav, lindjen e kontinentit, por edhe pjesën më të madhe të Europës qendrore. Jurë të gjithëve një javë të këndshme, bashkë ritakohemi nesër.